Gjenerata të reja rinin se si të largohen nga dukurit negative që shpesh rinin dhe veç e kaplojnë. Familjar të afër, miqë, bashkëluftëtar, qytetar të shumë dhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme, dënën i kanë dhënë lamtumirën e fundit kapiten Sejdi Krasniqi, komandanti njësisë së deminimit dhe regjimentit të mbrojtjes civile të FSK-s në Prizren, i cili ka qenë dhe veprimtar i çështjes kombëtare dhe ishte prori i UÇK-s. Para ceremonisë së varrimit në shtëpinë e kulturës Gjemajli Berisha është mbajtur edhe një akademi komemorative. Komandanti i forcave toksore të FSK-s Enver Cika tha se indjeri Sejdi Krasniqi, i cili rjedhën nga një familje adhëtare, ka qenë veprimtar i devotshëm për lirinë e Kosovës, qysh në kohët e hershme, duke dhënë kontribut të madh në luftën e më pas edhe në ngritjen e zhvillimit të TMK-s, e cila më pas është transformuar në FSK. Sejda përkund të gjendjes së vështirë ekonomike, sipërse të gjithë luftëtarët e lirisë, pas luftës vazhdoi aktivitetin e tij në ngritjen e institucionit shumë vital, duke shërbyer në zonën e dytë mbrojtjes të TMK-s. Kam qenë me qindra aktivitetet të sukseshme në të cilat ai ishte pjesë e tyre. Në vitin 2009, ai vazhdoj shërbimin në Forcë Sigurisë Kosovës, duke vazhduar në shëmbëtyrë e ti për një oficierit të sfrëmuar dhe me personalitet shumë të frëmsuar. U përgjodhë si një prej oficerët veçantë nga komandat të timë dhe sëmbëtyrës, për që janë komandant i kompanisë së deminimit dhe komandant i kazernës në Prizren. Si komandant i kësaj njësie, cila është veçantë dhe shumë operacional në FSK-s, u bë sinonim i suksesit dhe përkushtimit profesional e njerëzor në ushtarët e tij, në shtëpitë të Prizrenit dhe në këtë mënyrë prezentoi dhe mbrojti fuqishëm vlerat e një ushtaroku më bel të vendit tonë. Në emër të shoqatave të dalë nga lufta, një fjalë rastje ka mbajtur sekretari OVL të UÇK-s në Prizren Isa Berisha, i cili tha se sot po ndahemi nga një bashkë luftëtar i cili dha kontribut të madh në luftën çlirimtare, e cila solli lirinë e Kosovës. Ishte pjesë organizimeve të ndryshme, si në legale, po ashtu edhe strukturat komanduese të ushtrisë qendrore të Kosovës. Seda, edhe pse ishte i përndjekur, aktiviteti nuk e përshoi në asnjë mënyrë, rreth organizimit të ushtrisë qendrore të Kosovës, i cili duke armatosur, duke thyer kufirin shqiptar o shqiptar, armatosi popullatën, e cila më në fund do të vënte luftë me ushtrinë serboslave. Sejdi Krasniqi e lutëndror të rëndësishëm edhe në strukturimin dhe komandimin në operacionit Shqyqeta, e cila ishte në kuadër të zonës operative për pashtrikut në brigadës një të një dytetë, kun kishte një organizim të mbifilt dhe një mobilizim të ushtarëve të cilët vinin nga mërgimi. Kryetari i Prizrenit, Mytajer Haskuka, tha se ndarja nga jeta e Sejdi Krasniqit, Prizreni dhe Kosova humbën luftëtarin dhe profesionistin ushtarak të daluar. Djetë Prizreni dhe Kosova humbën një luftëtar të denjë, dhe një profesionist ushtarak të daluar. Unë komandantin Sejdi Krasniqi që e kam njohë turbon, por për këtë periudhë të shkurtër e kam njohë tur me seriozitetin për punën e ti, me profesionalizmin e ti, me përkushtimin ndaj punës. Njerës komandant Krasniqi nga duan Kosovës për të krijuar institucionet të shëndoshë. Prandaj kjo është një humbje e madhe për Kosovën dhe Prizrenin. Nëse sot Prizreni është më i sigurt, është po ashtu me kontributin e madh të zotit Sejdi Krasniqi. Në emër të komunës së Prizrenit dhe qytetarëve të saj, mbështime familjes dhe miqve të tij. Zoti ju dha durimin që ta përballoni në emër. Në emër të familjes ka folur djali i të ndjerit Arbënori, i cili tha se familja krenohet që kishte një antar të saj të tillë, i cili për veprat e tij jetësore ponderohet nga miqtë e bashkëpunëtorët dhe përfaqësuesit e popullit. Lejoni që t'ju falenderoj nga zemra për pjesëmarrjen tuaj, gjë që ne si familje na ngushëllon dhe veprën e vëllait tim e nderon. Sot unë dëgjova fjalë të mëdha nga njerëz të mëdhenj. Kësem fjalë të mëdha, kësem se ndëgjova fjalë të mëdha për veprat e ti të mëdhaja. Sot kuptova që familjarë jo nuk ishte vetëm i hyni për gjithë juve.
Më pas është organizuar ceremonia e varimit e të ndjerit Sejdi Krasniqi në varezat e dëshmorve në Landovic. Kapitan Sejdi Krasniqi ishte komandanti kompanisë së deminimit në FSK, ndërsa gjatë luftës së Kosovës ai ka qenë prori i lartë i brigadës 128 të UÇK-s. Javdi! Javdi!